Në Pogradec për ditën e sotme moti u shoqërua me diell, ndërsa pasdite me vranësira të dendura, ndërsa vende pati shi të shkurtër të përcjell edhe me vetëtima të pakta. Njerëzit miq të liçenit, pushues një ditor apo 15 ditor, dolën sërish për të përthithur ato pakërrese dielli deri në momentin kur ja bëhen pikat e para të shiut. Gushti në Pogradec kryesisht mbetet një muaj i ngrohtë dhe stabil për të ofreskuar në ujin e liçenit. Thënia popullore, gusht e gum funksionon për të na kujtuar se moti gjithsesi nuk është më i ngrohtë si në korrik. Sinoptikanët gjithashtu parashikojnë se temperatura e mëngjesit të së premtes do të bjerë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa gjatë ditës moti do të arrijë në kuotën e 32 gradëve Celsius. Dielli plotësisht do të rikthehet qytetit turistik të Pogradecit vetëm ditën e shtunë.